unë sante, para juve, do shpalosit disa përjetimet mija, disa ndjenja të cilët i kam përjetu gjatë udhimit në haqë. Edhe besoj se çdo kush i cili jam synë që kujë në haqë, kish pas dëshirë, sa do pak, mi e tërgu disa kënaqësi që i përjeton haqiju gjatë vizitës të atyre vendeve të shenjta. Andaj, tema e kësaj natës vëtete, përjetimet e mija gjatë udhimit për haqë. Sa do që do të mununa, muja të regu juve këto knatësit, këto ndjenja të papërshkrushme, e për do të ishin të pakta, për deri sa nuk merë një vetë hap, me shku të kryni këtë obligim të haqët. Mirë po letë tjenë, letë në shërbim këto si motivim, si nëzitje për të shpejtu, apo për të shpejtu, shkurje në haqë. Edhe pse një të ri, mos ju mashtroja e fjala e disave të cilët qarkullojnë në mesin tonë, se haqin duhet në pleçni, haqin pasi qëtyjët mosh, e kundër ta. E kemi ndëgjuar s'disar me veshët tonë, a gjeler të cilët kanë qenë me neve, që i kemi shështru në haqë, pasi që kanë kry haqin, e kanë lanë një fjalë për bashkët. Haqi s'ka na përpleqët. Kështu e kanë thonë. Edhe kësaj radhe që isha, qatë njëtën fjallë në thanë, se haqi nuk qenë ka për moshën në shtimë, po për triun. Edhe vërdet, a gjë ka lodhje, ka mundime, a ka raskapritje, mirë po, aja ana shpirtërore, është bombastika e cila i te kalon, edhe i përmbydh këtë këta lëndima po këta plaga që ka i përjeton haqiu gjatë haqit, kështu që del fitimtar, del i gëzushëm, del me loj loj urime duke thonë. Andaj, haqi është kënaqësi në veti, është botë në veti. Për mallimi për haq, është për çdo besimtar i cilë është i drejtë, i cilë i ndezët zema për me shkun ato vetën dhe shenjta. E ku mos më kanë këtë përjetim, ku vetë baba i pejgamberit dhe Ibrahimi alayhiselam e ka bërë një lutje qysh moti, duke ditë se lutjet e pejgamberve pranohen, bëhen kabull. Prej lutjeve që i ka bo, e cila është boshti të mëston, ka thënë, fejal efidete mine nasi të hui i lehin. O Zot, baj këtë qabën, baj e mejkën, që në zemë dhe shpirtat e njerëzve, përmalohet, shprejnë simpati dhe dashamirësi. Edhe vallaj, bilaj, talaj, aj që shko njerë, ka dëshirë dhe njerë me shku për zdyti, edhe për shtrejti, përmalohet, mjafton, i lajin me ndëgjut vlaj tonë Adem Ramadanit, i cili e ka përshkujt njëtën, ata që ka du me thënë konceptin, se lëton syni për ata të cilët e kam po njerë vizit, qabën, ato vindet e shentja, Muzdelife, Minën, Arafatin, Gjemaratët, Medinën, me ketë ato shendrit e dyre, ata të bojnë gjithë monë, më përmalu zemë dhe shpirtja. Edhe vërtet, serë që shkon, të kryohet një apetit, një oreks që me shku për zdujtje, për me po, ato vendet e shenjta. Unë po thamë tash nga se i kam djinët e freskëta, i kam akoma taze, edhe mujta shedi, mi artukullu para juve, me fjartë më të bukrat, duke i qenisë, mirë po e petë po i thamë, kur ta shioni, nuk o sikur se me ndëgju, lejse muhbir, kej muajin, nuk o shi njëtë sikur sa e cili ndëgjën këto, thanje, këto fjallë, sikur sa e cili e përjeton, a është e vërtit, është e vërtit, nuk o shi njëtë sikur sa e cili ndëgjën se, mashallah, në bëllësira të rileqa kane e bukur, kane e kanqme, kane e lezeshme, kur ta ajsh, kur ta shiojsh, ti vetë di mush me të regu, edhe nuk ka nevojt nuk është më ta zbukuru, po e kish ju ti edhe munohë shmos do pare që ka të bjenë gjepin tanë, me shku me vle një ambëlsit këtil. Nëse është me kësi ndjenja dhe kësi parametra, një ambëlsit një knatësi kësaj dënjas, vizita e qavës, me ketë ato parcele që i ka,
ja vlen shumë, shumë herë, mi gumbullu farët e tollat, edhe me shku me bavzit atë vendin e shenjtë. Pse a thu valë? Pse që ka të shumë pre, pe madhrujnë? Nga sa Allah o Gjeleshanu ka madhru, përdej se Allah e ka madhru këtë vend, me automatizëm edhe neve në bëtë obligim dhe dëtyrë me madhru këtë vendin. Ka shumë dobit mëdhaja. Andaj Allah ka thënë Kur'an, kur foj për haxhin, për ritualet e haxhit, ceremonitë e haxhit, edhe për me në thotë në ato vende, li e shhedu me na thiu lehum. Leta dëshmuin, ata të cilë kanë qenë ato vendet, se qëfar dobi e dhe interesat më e ka vizita e qabës. Duke startu për e dalet shtëpijës, kur përshëndetet me familin tane, edhe jep lam të mirë bashkëshortës tane, e vlapëve të, nanës, babës, dashamirve, shoshrive, kushive, rrethit, prej atë moment, dhe e cëkosht në ato vende, dhe të kthejesh, ti e në ato momenti, krejt, plot knaci, harmoni dhe haret madhe. Haxhi, në gjuhën në arabe dhe me thanë dalje, me dal, apo eksodi, thënë gjuhën shqipe të soqmit. Qëka në thonë me dal? Me dal prej kësoj dunjas materiale, edhe më një drytu botës ajretit që është hamshushëm e përheqme. Me dal nga familia jote, edhe drejt nga familjerëzimi Allahu Gjeleshanu Gjele Gjelalu. Ki nevoj dhe një njëriu me dal për shpjes vetë. E ke po, sa do që do këtë e bukur shpija, sa e mirë e kanëshëm, dhoma, ata gjonët që ka i posedon shpija, ato, me kitë elementet, ka njerë përmallohet shpirtit dhe zemra, a be dalë mi i thu bashortës, apo e vlatë me, hajde ndezë me veturën, edhe dalë mi tykon, se s'po mërijet. E kur delë, si kur se relaksohësh, qof shëtitje, qof piknik, qof dikon turizm e shku. Edhe kur këthesh, në mosh mi tregu shoqëve, ati rrethit ngush, mashallah, isha në vizit me qytetin, kesh në ato male, qëfar bukurime, qëfar qka shkishte, më nosh mi të regu ato knaci që ki prejtu. O dhe zëdashër, me marë vizit me dalë nga shtëpja jote, edhe me shku në qabe, është knaci e pa përshrushëm. Vallahi bilaj, do ta besoni kështu ma bindjën e thevë, vetëm kur ta përjetoni. E kur desh pak, ka nevu një me dalë, jo me dalë një orë, dy orë, apo një mbramje. Haxhi, mas pak të i merë, dy javë, deri prej 15 dit, 20 dit ose një muaj. Një muaj kur deri për shtëpijës tane, a, është pak disi më ndryshe. Atë momenti, kur deri për shtëpijës, më të je, musafiri Allahu Gjeleshanu. Edhe është interesant, i dushku në qabe, i e duke ju përgjith ftesës Allahu Gjeleshanu. Më ta që ftesë dhe një shokë, apo vjen o filan se kemi ftu se djani do të martojmi, edhe do të bëjmë i darësëm, kemi dëshirë të na vishti me familjen. Gëzimi madhë, një përgjithat e ftesës, i bëtë qefi edhe pronarit, për ty e se more pjesë a gëzimin e shokit të angusht, qofë martes, qofë dhe një sule dëgini, qofë dhe një sen shka ja uron, ndërsa këtë ras, haqiju është ftu se Allahu Gjeleshanu. I cilë Allah gjdo vjetë bënë ftesë, gjdo vjetë, kur vjenë sezonë e haqit, edhe thotë, thiri njerëzit, o Muhammed, thiri njerëzit nga qëtë skajt e botës, letë vinë kambës, letë vinë me makina, letë vinë me kuaj, qka, letë dëshmojnë se qfar dobit maja ka vizita e këtive qende, vizita e qabës edhe aty vendeve tjera që janë. E ftesë, ftu si Allah të jeti haqiju, me një hadith ka arë, haqiju, edhe umre gjyja që e ban umrën. A? Edhe me një trasmetim nëse nuk gaboj është Mujahidi, këto janë musafirët delegacioni Allahu Gjeleshanu. Edhe Allahu i pret në formën më të mirë, a i shërben, edhe i respekton dhe i ndëron. Momentin që e ban njëtë, më shku në haqë ti ma, i e musafirë Allahu Gjeleshanu. Sen ma indershëm për Allahu Gjeleshanu se haqiju nuk ka. Mirë po, para se gjithash, para se me shku në haqë, një rrë besimtarit me ban njëtën e pasë. Me pasë njëtën e kulumë. Se përse shkon me bëhaqin? Jo, rasishë Allah ka thënë Kur'an, u atimu haqje, u l'umërët e lillah.
kryje një haqin edhe umran vetëm për hatër të Allahu Gjeleshani. Jo, për hatër që filonin më të panë haqji. Bile, disa njerës ju e të hatëri, nëse ka shku në haqë edhe këthet për haqjit, nëse ti nuk i dhë, o haqji filoni, ju e të hatëri. Si kurse kë personi, pas ka shku me atë njerë, a, që ti thojnë tjerë që haqji ju. Kë ma, se ka njëtën e pasër. Kë njëri pikpytje ma dhe sa shpërlim, a merë për Allah, pa nuk merë. Andaj pika e parë është, alikum selamu rahmetullat. Shkojmë në takrimi haqjin vetëm për hir të Allahut. Jo pse nuk më na thon haxhin arrit. Po pse Allah na ka bë obligim? Sa është kushti i pestë? Se na musafir të Allahut xhaleshano. Pastaj kryerja e haxhit në formën e duhur, ashtu siç e ka thënë Allahu dhe pejgamberi, ky njeri nëse jep hakin haxhit me parë të halal, me njëjtën e pastër, duke u stolizme me disiplinë dhe me karakterin më të lartë, i avancu me moral, me sjedhe, duke mos e fundu, as mos e shajt, as mos përdor fjalë banale me tjerë, i krynë me Arafat, me Mine, me Muzdelife, me Tavaf, ky njeri nëse krynë kështu që duhet, a e dine se qëfar shpërblimi ki nga goja Rasulullah, dhe nga meri Allah ka thanë, el haqjul me brur, lej se lehu gjeza, ille lë gjenne, haqji pranuar, nuk ka shpërblim dhe pages tjetër, vetëm se gjenetën. A këtë qëllimi jonë, këtë që ka i bëjmë këto lëvizet, këto aktivitetet, këto veprimtari tona, këto mundime tona, lodhje tona, ditën, apo natën, grumbullimin, takimin, kërejt e kina në vetëmin qëllim, se në përbetësaj si me fitu gjenetën. E haqji është një për elementeve që ta fronë hyrën gjenet. A më haqji pranuar në formën e plot, doke mos i mangësu asë një element. Pasuria halal, rruga halal, njeti i pastër, kryrja atyve rituale dhe ceremonive në formën e duhur, kjo të jep shpërblimin e pastër. Në një hadith tjetër tregon mënyrën në Allah ma qartë se kush është haxhi i pranuar. Kuna i falen mëkatet sikur se nana që i kalin pa kur fartmete. Ka orë një hadith me në haxhe fe lem njerë futh o lem njef suh regja ke jo me në waledet umu. A i personi cili krin haxhin për hirtë Allah duke mos ofendu askant, mos falë fjallë banale, mos bëjden e vej për të paheshëm, ky person këthejet prej haqjit si kurse nana e kalin për të meta. O zonë, që që fash problemi? Mirë po, haqji ka mundime, haqji ka lodhje, lodhësht, ha, ka nevoj du të me ecë me kilometa tëra, ka labalëg, nërkese njerëzve, do shatë dykush pahire të mshonë, ti dush mos jenë formën më të mirë, jo me aktimit njëtën, që po qëpse e këthen, atërë nuk futështë e kjo, shpërblimi i këtë aditit, vjen e krymë borgjën, mirë po pikpytje ma dhe sa ke marrë se vape, mos flasë me se më të falë këtë gjunat, nuk këthi 0-0, jo pikpytje ma dhe. Qëre, ku shkon haqjin, duke mos falë fjallë banale, duke mos përdor fjallë, mos vepru vepa dhe punë të paishme, këthejet nga haqjin, sur se na me kalim, me një hadith tjetër, që mu me të vërtet kjo, ka lëm pak tekst, që ka thënë Resulullahi, a.s. A.i. që i krynë haqën dhe umrën, periodikisht, një pas një shumë, ha? Thotë, Allahu ja falë më katët, dhe ja shlynë të metat, edhe ju shlynë dhe fukarëllëki, si kurse a i zjarë që e pastronë e krynë drishë. Pjesën e parë të hadithit e ka marrë vetë gjithmonë. Sa herë që krynë haxhin dhe umrën gjithmonë, për dy kish një pas njëshëm, Allah ja fal gjunat. Pse ja fal gjunat? Nëse njeriu gjatë periudhës një jetë gabon me gojën e vet, me syrin e vet, me veshin e vet, me dorën e vet. Bëhemi gjunoje, bëhemi mëkate. Këto mëkatet shëndlojnë ngarkesa për supat e tona. Kur ngarkohet, e ki disi vështirë ti me bodën i hapë të mirë, dhe një punë të mirë, me krynë e haqët, shkarkosh nga këto energjit negative, edhe kryo energjit pozitive. Qëta e mura vesh? Ama dytën, shlyët fukarëllëki, bashi pasën, si kur që shlyët, e kure, zjarëmi që e ka plon, edhe dryshki largohër. Qëta ka njerë së mëshëm e kuptu. Thesh pi haqët, s'ki fukarëllëk, do të bashi pasën. E kur e lexova një koment, aja shumë pëlqej, edhe ishte me vend. Çka ish komentim?
se kur ta krysh haxhin ti, falesh mëkatët, largon energjit negative, a, shkarkosh, si kur kompjuteri, që ka të ndërkesat, e bani, një format, pastaj, ki energji pozitive të reja, mashallah fillon me zbrit loj loj programe, a, loj emisione, loj loj gjona të rena, dhe shpet, kështu ti, kryon energji pozitive, kur këthesh për shpia, ki energji, punon, dit, e nat, edhe kjo shakton me marë pasuri, edhe bashi pasat, se kur e një nga kum, sa nuk punohet, s'ki vullnet, s'ki energji as e lanë, për me punu, e me kryrën e haxhit, disi bashi letë, edhe këta i kam përjetu, jo une, vallaj, biloj shumica agjilereve, të cilet, për me në fillim të haxhit, kam pas vështërsi, lodhje, pa gjonë, të nesme du të me hedhë gurëzit, me hecë levize 5 apo 7 km, këtyre 7 km, 14 km, vape madhe, zëtësie e madhe, kalabalik i njerëzve, nuk i vetura, pasi që ka kryrë haxhin, shumica për tyre kam dëgju me veshtemi, duke thonë, o gjo, i ka marru, i ka marru ato mërë që të thojësha, a nuk kam të në registrimin në kokën teme kur farë ato vujti që kam posë, ato plakat, jam disi i letë, thash insha dhe shpresoj se kjo shenjë dhe alamet se Allah të ka pronu haqin, se si të liru është, vetëm se Allah të i ka falë gjuna dhe më katët. Këta e përjeton haq, e asë kun tjetër, pastaj, dhe i pra me e dashur të ka Allah gjeleshanu, pas besimin Allah dhe gjihadin hash haqi, ka arë një hadithat një sahabe e Rasulullah, e ju amali avdal, o i dure Allah, si të është vej pra me e dashur të ka Allah, ka thonë, imanu billahi vë rësulit, me besu Allah dhe pengamin, është vej pra me e dashur, që ka lidhe me besimin dhe akiden, me besu Allah dhe pengamin, është vej pra ma gjigante, ma e mande, edhe kjo është dëtyra ju në para, edhe e fundit, thumë me e ju, pas taj ka thonë kisabiju, ja Rasulullah, pas kësoj, që dhe është vepra ma e dashër, që ka vion, ka thonë el gjihad u fisë e bilila, me bot gjihad në rrugën Allah, mi e dolë ndi muslimanve, mi e mbrojt derin, mi e mbrojt pasurien, mi e mbrojt gjakun, mi e mbrojt vatonin, kjo është vepra ma më dështore, projekt ma gjigan se kjo s'ka, se në gjendje me dolë dhe pasurien, po dhe shpirtin, mi e dolë ndi më vlajt, thumë me eju, më pastaj ka thonë, basësojt, a ka dhe një vej për ma e dashër të ka Allah, ka thonë pa, el haqjul me brur, haqji pranumar. Nisa njërë do se nuk mund në shku, me marë pjesë në gjithë në luft, mirë pa Allah ka thonë, opcione dhe alternativa tjera, që dhe është, haqji, disa transmitime, ka disa biseda, se në të vërteta, po do dopta, thua që, gjihadi i cëmurit, gjadi i moshës që është ishtim në moshët, edhe gjadi grujës është haqë. Ata të cëtë nuk monin pjesë në gjatë. Kusht nuk monin pjesë në gjatë? Plakë nuk kom në kime shku në gjatë. Edhe që është i smund, ka udhër, arsye. Edhe gruja, mirë pa ka opcionet tjera. Cëtë është, shkure në haqë si me shku në gjatë. Po, bile, ka disa transmitime, shpenzime që ka jargjon në haqë, janë barabarta. Apo e kuevalente si kurse shpenzime që i ban në gjijat, 1.700. Po ja, një thjesht, ne qeshme në haq, që Allah në mundsoj me shku në haq, ata të cilet besoj që shumica për juve nuk ka qenë në haq, si vjet, masë s'kirni mujt me shku në haq, Allah i kalon disa opcione tjera, nëse nuk shku në haq, qofse s'ki pas pasuri 2.500 euro, pa 3 mjere se ka kushtu haqi, do shte ki pas 100 euro, there kurbanin. Po thue se e ndjen vetën, si me qenë haqë? Si kur harë në për disa dite, ajë cili ka pasuri kushtë ekonomike, me therë një kurbanë, nuk e therë, mos t'ja afrohet gjamijeve ditër e bajramit. Të nështë aspote 3 mjera me shku në haqë, ama një që nërë ki, me therë kurbanën dhe me shpëdartë vafrëve, edhe ajë që ka do njët me therë kurbanë, që s'ka pas mundësi me shku në haqë, ajë nuk i prejnë thojtë. Ashtu i në gjanë, sikur se në haqëgji që ishme në haqë, në hiramë, ne nuk guzonëm i prej thojtë, nuk guzonëm i shkurtu mustaqët, asë mjekërën, asë mu parfimosë, e asë me ekimet nga flokët, e asë jemi privun nga disa gjana, nga se jemi qenë. Ashtu dhe për ata të cilët nuk ishe në haqë, mirë po, Allah ja kompenzon me vej pra tjera, nga se Allah gjithë mund ka lënë rrugdallje, gjithë mund ka dhënë rrugdallje, vetën kërkon prej neve shka njëtin. A, synimet, qëllimet, nuk ka pojnë të ka njërë dhe ona formale, të ka Allah u shkon njëti. Argument, Allah i ka thonë,
Lën të nalë luhumuha, o dimahua, të ka Allahu, ata që jetin kurban. Nuk shkon as gjakit Allahu, as likura, të ka Allahu shkon të veçmëria. Përse e bëne këtë hakte? Vetëm për ishtë Allahu Gjereshanu. Edhe Allahu Gjereshanu Ibrahimit a.s. Kure pat shpal, që me prej djallin e ti Ismailin, a i vendosim për me prej, edhe mur me veti, edhe unis për me prej, kër ja fru që ta prej, duke prej, er urdhër nga Allahu, duke i thonë mëse prej. Nga se Allahu e vëretin gjoksin tanë, se ti i sinqir, u kry, te kaloj nuk o pojnëta, dhe i pra anësh, a janë brendshme, ti me të vërtit, do me zbat urdhë në Allah, ata shakra urdhu Allahu, ti i gjendje, mos me zvarit, u kry te kaloj Gjeleshanu. Se dhe ajë qartë, krejt pojnëta që ndronë tek njëti. Edhe shkure në haqë fillimisht është njëti. Kryjnë e haqën për irë të Allah, edhe umrën. Jo mi thonë fillon e haqëji, se të ke fundit, kohën tonë ka shumë që shkujnë haqë. Mirë po, pakinë që ju prarot haqëji. Këtë qëllë ka thonë asë të umiri moti. Ka thonë, e rakibun, ke thirun, o lakin e l'hudgjash, kalilun. A, kalimtar, uthtar, turizm ka me pas shumë, ama haqëjilir janë të pakt. Shërë, 2 milion shkojnë, ama pakica ju pranohet. Nga se më varët e ki pas pasurin e Allah la jo. Atë moment kër të veshësht i hramin edhe thuasht lebejk Allahume lebejk, lebejk e la shërike leke lebejk, inë alhamde vë njëmete, leke vë lmulk, la shërike lek, të përgjigjna Allah, të përgjigjna, ti më kiftu për më anë të vendet të gjenda, unë e ka marë për përgjigjna. Thëtë Allahu, me një transmitim, thëtë për nga mire Allahu, thëtë një thyrës nga qili. Nëse ki pas posin në halad, thëtë Allahu, lebejke, o sadik, po të përgjish në robjem, edhe pasurje konë halad, mundjo të halad, edhe haqë nga më të pranu, në të kundër tënë. Nëse ki pas posin në haram, prej lartë të një hristot, pasurje të është haram, je nisë me haram, je vesh me haram, si më të pranu Allah haqën të jë? E pytje madhe, shumica shkojnë uthtar turizëm, pakit që ju pranohet haqin. Dhe zdashët, kalumën a gjelet kër janë njës, kalumën. Janë përshëndet me familjen, sigur se lëmë të mirë. Nuk e dhja do të këthet ajo. E kjo është e vërtet, kalumën që ka qenë? Sot ka ndryshu halë jo. Sot, disi shkojnë në haqë, mirë po, nuk shkojnë ma ato në djenja, apo ma ato synime, sigur sot të përshëndet, se ti në atë kohë kër kanë morë dhëthime, kanë morë dhëthime me 2 muj, 3 muj, pikpytje madha shkëthuja jo, shko që është përshëndet, sinqerisht, me të afrë me të vetë, ka morë allëk me farefisin, me kushit, me dëshamirë, se nuk e dhja do të të eta jo. Edhe me të vërdet ka posë shydet, ka posë koncept, bëtë kukim, haqja se i kohës, edhe atë gjekë është këthin të kalumë, në të kalumën, haqja, me të vërdet e ka jutë rolin si haqji, e kanë matë modest, e kanë matë sjetëshëm, kanë pasë ma karakter, i kanë lujtë gjuhët atyra. Sot është një pytje madhe, sot nuk po këthina gjelirë, sikur se ka qenë kanunë. Ta ba me dije se, ka disa defekte, e disa gabime. Rrugës për në haqë, o dhe zedosho, shkure prej këtujt në haqë, prej shkupit po thamë, te në haqë, te në meke, i ka mas të pak të 3800 km, te 4000 km. A thua, va, pëse ki shkute? S'kemi shkua gjesë për lavdrata, e asë me përfitu disha nga plaqër e kësej dunjas, thjesht, kemi shku vetëm të zbëtojnë urdhën Allahu Gjeleshanu. E një prej sekreteve që shumë të që i këhaqi, Arafati. Sekreti Arafatit. Arafati është dita më e madhnushme e vitit. Është një ditë para Bajramit. Në atë vend, në Arafat, i dërguar e Allahit i ka përcirë dhe i ka përqu disha mesaje umetit vetë. Jena për disa shtëpia, janë gjitur në për disa rafët dhe mure. Haki po, hutbetul haqë, haqë i lëmdumirës, në ati përmbojnë shumë mesajë dhe koncepte nga Resulullah. Dhe nga mirë allajt në Arafat i ka dhëmë të konceptet. I ka dhëmë mesajët më të mdoja, më ma shumë e peshtë. E këtë vend, është vendi është i më bushëm. Arafat në gjurë në rëbisht dhe do më thonë njoftim. Ti si kur se prej këtujt, i ki marë 4.000 km, njofto është për së afërtin me Allahun Gjeleshanu. A, kire është lidhet më të gushta me kryusin të në Allahun Gjeleshanu. Edhe Arafati, o dhe zëtëdashër, është bosht i haqët. El haqju l'arafe, ka thani dërguri Allahot, haqji është Arafat.
boshti i haxhit. A ditë është dita më e madhnushëm. Allahu zbret në qendrën e dunjas. Edhe krenohet para këtë melaçeve. Melaçet janë krijesat më dashur të Allahut. Burdi më i ngushtë i Allahut xhaleshanu. I thot, o melaçet e mia, a nuk po shihni se këto njerëz të kanë ardhur nga gjithë anët e botës? Ky në haç amerikan, ky evropian, ky afrikan, ky të Azijës, ky turq, ky shqiptar, ky arab, krejt racat e botës aty ky. E Allah i thot melaçeve të veta, o melaçet e mia, nuk po shihni se kanë ardhur prej këtë anët e botës? Të lodh, të raskapit, në vërtet në Arafat lodhësh. Thot janë blerosur. Dëgjoni thot melaçet e mia, dëshmoni se unë këtyre ja kam fal gjunahet. Gëzimi më i madh. Allahu mu t'i fal gjunahet, mu t'amnestu. E a ditë shejtani është më i dhunshëm. A ditë shejtani i dhimin e ka më të madh. Mërzia t'i ka më të madhja. Nga sa ditë Allah vetëm fal. A e din këta? A nuk ka mujtë më përfshinë në rahmetin Allah, i dhrohë, e mërzitët. E kjo është një fat dhe një shansë, një rast i voleqëm për a gjelirë ditën e Arafatit. Jo të më Arafatit, vëzë do zorë, qëtë moment që i veshtë i petë, ka të ato plunë në dy peshkire, që qëtë i hramë, ato këtë kanë urcinë vetë, kanë filozofinë vetë, janë sekrete. Kur të veshtë këto, mirë ti do të më kujtu, se që kjo të të përgjo që a ditë kur ki lindë, kjo orë këtë dënjo, nonat ka veshtë ti me një plunë, me një petë, edhe këtë kujton tyje. Që së këta me dalë për Allahu Gjeleshanu, me dy petëka, kur dalë një pej vorët, me që finë? Që atë jemi ty e shkrytari, ministri, dhe një diplomat, pasuniki, i menqmi, intelektuali, a që është, i thjeshti, fukaroja, ke, me të vërtek, veshja tyve petëkave i hramit, simbolizon unitet, thjesi, modest, s'ka, pëso është ma i madhë, ta ngritë pe pak malartë, jo, këtë me një petëk. Qatë moment kër të veshësh, mirë ti duhet me kujtuat panoramën, se si kemi dalë për Allah. Edhe është interesant, në haqë, si kemi usilë në haqë, në raport me Allah, edhe me njerëzit, ashtu Allah i ka usilë ditën e gjykimit. Edhe këta e kam besu shumë theshë, vëzët të dashën, edhe kam po, edhe shpesh qërja kam po të mësu aty vë agjelirë që kam qenë. O gjemot, o jo agjelirë, si edhe në sa më amal, sa më bukur, sa më thjesht, sa më modest, sa më dhimshëm, si ku që keni mësit këtu, dini se që kjo diti përgjën ditës gjukimit. Nëse këtu rebelosh, këtu i ashpër, i arogant, i banal, i fleqt, nuk ban sabër, i padurushëm, ashtu ka më qenë halëja dhe situata ditën gjukimit. Nëse këtu bashi mirë, në automatizëm edhe ditën gjukimit kemi datë njëtën. Edhe është tishë, vallaj, që ashtu? Pastaj shkon sekreti qabës. Qabja. Qabja është një seni që papështu shumë. Fasionon, të lepatekst. E këshirë, su përnë Allah, të nashësh. O ju vlazëm, e këni po njerëzë që shkojnë nga Kina, mi vizitu piramidet. Se kam qëllë në studime në Egjipt, kam po, atje, shpesh. Shkojnë, me po knaqë, këthena për shtëpit e tyre, i tregojnë, këna po se në qente, këna po diçka vendet të lashta. Nëse këto kines shkojmë, edhe nukoj badet, vetëm me vizitu, edhe e ndjen këto përshkrimi, shka bujna me thonë nga përqabën tonë, që e ka zanafilën, faltoria e parë, që alloj kërë e kurdiski dunjo, kjo ka qenë, qabja. Ha? E, kur ta shikoj qabën, e kjo se ka sekret në veti, këtë se lakon rrët qabës. Oshë një parametre njerëzve, i vogli gjithë mund se lakon rrët mavet. Bërthoma, rrët atomit. Kipo? Toka rrët ku në sidhët? Toka. Rrët dhjithët, në sidhët? E nërë sidhën me rrët qabës. Qabëja është boshti universit. Mesi dunjas. Kimi shu këtë njerëzit a i mesi. Edhe, e rrët të kohën. Êshtë interesant. Qatë moment, jo qatë moment, qatë vend, paralel shtu lartë, është një vend, është një qabë e një që quatë Bejtul Ma'mur. Edhe ati bojnë të vafë me laqët. Çdo ditë 70,000 melaçe bëjmë, dalim për atit edhe më kur s'kthehen. Në atë moment kur bëjmë në tavaf, ne i përgjojmë, jena në përpushmëri dhe harmoni me krejsat më dashë melaçe. Që atit ku nërprejtë të tavafi, si kur se hup lezeti kësej dunjas. Edhe atërë më fillon më bëhe shkatrimi botës kemi ditë. Që qabja? Kjo shkurtë, kur të apreditoni, që fa kënësi ka qabja. Guri zi, puthja guri zi, kur të puthish. Epse disa dita e dopta, që kanë arë disa dita bilindosht edhe të tërëshën, se guri zi është anë e djathë e Allahu Gjeleshanu, që i përshëndet njerëzit. Kjo a dita është i dopt, nuk ka i përtet, mirë për guri zi është
është një farë sibërzimi, që kur ta puthisht i gurënzi, apo nuk mush me puth gurënzi nga se ka kalabolëk nga lartë e përshëndet, e tu bismillah, Allah e këber, si kur se ti e besën, besatimin, Allah, se une kam koni përpikt në urat e tua, o Zot. E kur ta puthin ka njerë në dëgjëmi të se njerë, dhe dojnë, e, pse be puth një gurënzi, kja nuk është idhujtaria, a nuk ka dhe një pakazëm, si kur paganin, kalumën, e thonë, ja, a e keni po kur të vjen dhe një letër juve, nga dhe një dashur, nga një shokë e dhasta. A e puthni, a një që dhe mos me pas pare, a dha, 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 dha. E dhe ku kushtot, sot të bo ki, shirk, nuk o të bo dhe një, a? A është ashtu? Thishe, shprej një farë, dashurie, si badie. E dhe nëse këtojmi pra ta, automaticën e për gurëzi. Gurëzi e ka burimin në gjenet. Kër ka zbrit, ka qeni barë, mirë pa, gjunarë, për më katë të njerëzve, e kanë zi gurëzi. E kanë zisin në gjenetit, nësë prasmi dunjas, e kemi bërë shkremuna mo. E kemi shkremu dunjan, i ka upë mo lezeti këse dunjas. Bile ka njeri një disa plaka, i kanë atje vinë të unë në vizit, po të gjo, edhe se nuk unë kam bet lezet takë në dunjan me jetu. Pse? Për para kena posë qëderbe, ka posë respekt njënë me qetëm, kena posë kena hinë, kena darë, osë qëderte, a e tërgunat ku në hershëm, po të kapi gjikët, ka posë besu shmërimin gjithët, ta shfarë, kemë qenë me derën, nuk i besoj vlajtem, e le Qatë di që dekë, desë jam marathot. Vetëm se Allah ka ndurë, thotë shpirtin se kisha kërku për Allahot më njerë. Ka u plizëti nga gjunat dhe harame që ka i bën njerëzit. Gurizi, pastaj, gjutje e gurzve, safa e merve, levizit që i banë safa e merve, sikur se ta simbolizon, ta rikujton ty e ditët e për nga merve, babës tonë Ibrahimit e selam, nga se na ketë ndjekmi rrugën e Ibrahimit e selam, Allah ka thënë Kur'an, fëtë të bëjë millet e Ibrahim e Hanife, muslimen, o ma kene minu mështëgin, ndjekme dhe pasone, banit tabi, milletin, fejen, rrugën e Ibrahimit a.s. cili ka qenë besimi pasër, s'ka qenë asë njerë politejës, asë mështëgjë. Kur të hecis nga rejnësht, ta kujton të rëskin, ta kujton të dunjon, se du të mu lo për rësk, aja vetëm se, të kujton të njëllë këto ndjenja. O dhe zëdashur, ka shumë për më thamë për haqin. Mirë po, për me përjetu, shkone atje. Vizitoni, knatësi e madhe. Ndjenje pa përshkushëm. Haqë është knatësi që nuk përshkut dhe zëdashur. Sa do që mundu në mjë këtë regu, edhe Allah vetë ka thamë kërën dhash, fillin, lesh hedu, me ne fjallon. A, e ka ba Allah shka që ju që përjetoni, që abën vizitat, këtë më përjetu dobitë dhe knatësit dhe favorat në interes njëri që janë vizite e qabës. Knatësi e madhe, minë, mëzdelife, hedhja e gurzre në gjemëratët, ta kujton të jeshe e besatohë që si e ki armik shëtonin, gjithmonë, o Zotë largoj me shëtonin nga mendja ime, nga zemre ime, nga shpirti jem, se shëtonin është armik jo në përbetun, kujtohë që si Ibrahim e.s. jetë ke me gullë shëtonit, e pak marë Ismailin me vetë, edhe do të ta çon te një vend për me thirr kurban, se Allah ashtu i tha urdhër, shejtani baj këtë çytje vezvete rrugës tek o Ibrahim, a pre djale, ti nuk je me menje, ti je budall, nëse Ibrahim e dinte se kjo vezëse nga shejtani, kur Allah ka dhënë urdhër, nuk ka më diskutim, e merrte gurzit edhe hedhke shejtanin. Edhe kjo na kujton këtë rastin se na si do të mjedh hip shejtani, ka një ston, dëshirat ton, a pasivitetet ton, dëmbërllëkët ton, i na bë dembela, do të më shuvet të ston pak, nuk vend, a? Këto gjomëna, haqë është universitet në veti, është plot mesajë, plot mësime, plot ndjenja, plot, më shme thonë, abe, sekrete, filozofi qëmë ta, nuk mund të mi kuptu dhe mi perceptu, përveç ata shkajnë përjeton, lusë Allahum Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, ata të cilët kanë shku në haqë Allahu apranon dhe kanë kabu, ata të cilët nuk kanë shku, Allah e mundësof me shku me përjetu ata, së është knatësi e madhe, edhe javlin prej tash, me grumbullu, parë tes pasere, jo me pi duan, lene duanin, jo kafe makijato, as makijato, më ledhne, kur qko një gjë, keni me pose si keni mu muru mua, keni mu muru mua, keman, e Allah ish për lefë të ogjë një so, ja pas ka vle, 3 vjetë, 4 vjetë, 5 vjetë, apo 10 vjetë mi më ledhë, me shku, knatësia jështë, a, shumica e njëtë kanë qefi për i tu këto njënja, ama këto nuk për i tojnë për desa, nuk grumbullon pasuri dhe nuk shkër një vatë vizitat qenëta. Allah është plevë për ndëgjimin. Ne bani Allah neve, këto ishë ndisa për osi që më gëtuun për jetimet që i kina ndje gjatë shkurës në haqë. Edhe akoma dhe pse mi këri, alojimi në atë umbrejë dhe. Dhe i sa inë qëllë nuk nga kuplon barirë dhe edhe
torturat e gjunave, se si depërtojnë, pas dhe u pa i lezejti ma. Nuk bati kanëshëm, bati i bajaqëm. A janë i bukën e bajaqëm dhe njerë jo? Ha? Fish pizore, se kështu me qërë se janë. Kështu bati bajat. Bati bajat dhe njerë jeta, shoqëria, edhe i badeti, nëse banë gjunave, bati dhe i badeti, bati mekanizm, ha? Bati ruti. Ama lërë gjunave, një lezet, knaqësh, ha? Një lezet, Allah është për bleftë. Salam aleikum rahmetullah. Tasha po bën ti ndaj godh diçka për me pi, pastaj pici, ha? Pan çfarë do strish punë? Shiat. Pa gaz. Shiat në haç. Çfarë ceremonion do bëjnë ne po mos i? Hajde li thu. Hajde. Salam aleikum. Alaikum salam. Allah është për vet, Allah vash të bereqet inshallah. Amin. Amin dhe inshallah. Mos e tregoj sumë se ka po. Të jemi të skam. Shiat. Çfarë si edhe kam në gjatë pauzë, domethënë. Fraksioni shijeve ki për çelën. Po. Shijat është një grup apo fraksion që ka ndalë nga rruga e vërtet. Janë grupi devium. Masja devium edhe gjestën, edhe veprat, edhe sjellët, edhe levizet i kanë të devjume. I kanë të fleshta, i kanë të paheshme. Ata mush më urejt në çdo vend, sidomos në kohën e haxhit, që si vjet, ish me vetë dëshmitar, se ato ishin shkaktar për qëtë tragedinë e dy që ndodhi në Mina, që bo kjo fatkecija e madhe. Këto ku kanë shku i kanë prish? Ata urrëtjen, që ka e mbojnë në gjokësa dhe në zemët e tyre, karshi fejes, karshi muslimanve, dhe që obos, ata bojnë loj loj komplote, loj loj intriga dhe hile, se si me shkatru muslimat. Edhe e banën këtë gjestën. Atje në botën arabe, në Arabinë Saudite, atje nësi ju përmbash udhëzimeve të policijës, që janë ato organi i rendit. Nësi ju përmbash, gjdo se në shkan me regu. Edhe pësua shka la bëllë ki madhë. A, lëzë doshër, atje shkojnë disa njerës të cilet edhe në dzezë. Jo në mënyrë legjitimë. Me viza, shkojnë zezë nga dëshirë e flakë. Edhe ato nuk kanë dëshirë shtetet botarabe mi dëmu. A? Nga frika se në musafirë të Allahot. Ata e dinë se kjo ka me shaktu pak dërkes, ka me prish rejnin. Mirë po, duke pas parasyshat anën shpirtërore, a gjio është musafirë Allahot. Ata mënojnë mësë me ndërprej. Edhe kjo është një prej shkaqeve që bëtë nërkes e madhe edhe nuk mund është më realizua shu se që duhet haqin. Apo banë si, a, të rumuja. Një prej shkaqeve. Si do koftë ato e petë arsitojnë. Këta e prishin rejnë. Janë në gjdo vend, në gjdo punkte, të vendet dhe shenjta, ku kryjnë agjelirë, qoftë mina, edhe në gurzve, Muzdelife, apo në Arafat, ka ati organi i rejnë, që janë policia. Ato të regojnë, rinë. Këtu është yrja, këtu është dalja, kjo tunel për manë për më shkure, kjo për nale. E ata e kanë lujtë anë dhe kundërt. Nuk i kanë respektu urdhët e organit të rendit, si kur qdojrë ato, rebele ato janë. Edhe, në vend se të shkojnë në rrugën si qduhet, ata ka morani në kundërt, edhe janë balafacu me palen tjetër, edhe është baje përplasja dhe është arritë këtë fatkecija. Se kur bëtë përplasja tje, se dyku është mund me shku të të e, o bëtë përplasja për shka, ka rrugë dole për mik, për përplasja nuk bëtë 10 veta me 10, 20 me 20, 30 me 30, aty është numri i madh është. Ati bëhet 5.000 me 5.000, 10.000 me 10.000, 20.000 me 20.000, nuk ka shansë në mëjtë rejnë. Edhe ati ndolla ja fatkecia, edhe kjo ka qenë një për analizë, se shijat janë popli mëj fleqt, mëj idiot, se këto nuk ka. Edhe kalumën, edhe tashëm, edhe tardhëm. Njerë që janë të fliqën, o rejtjen, që ka e kanë mrejna, e kanë mëtë modhët sa ta shka e shfaqin nga jashtë. Andaj e rrasisht, mundim i ndëgju, jo rasisht, mundim i ndëgju fjallë të djetarë të kalumen, se këta janë njerëz më të fleqër, fleqër të tritokës. Ty e nuk lejot asë mishë një amër. Ty e nuk lejot asë më martu me këta. Nga sa ta, me pretekst, kisa ta për promovojnë islamin, ata të kundër tënë. Sa ta shtiren për atyre se musliman. Mirë po shka bojnë ata, ata shka bojnë, nuk ban asë krishteri e asë jahudia. Andaj këto janë njerëz devjum, edhe me besim. Edhe me moral, edhe me sjell, edhe me disiplina, andaj janë popullin më i fliqur. Allah i paksof prej, apo i shfaroft prej tokës, ose inshallah një ulzon,
nëse nuk ulzon, ato mas mritin më, më zhduk sa e mbeturina. Mbeturinat nëse i lajmë rrugës ka ndodhin, na i zanë kantë, po mbeturinat duhet me pastru. Në që hatiti që e përmën që, a ketë qëllimin për qëmë umrem me haqin kërpot me një kona? Jo, e ka qëllimin, shpesh banë, jo mu zvarit, gjdo vjen, banë haqë një vjetë, mëna vitet banë umre, pastaj banë haqë, pastaj banë umre, duke mos e zvarit, se shumica kuptojnë, marë parametrat e tonë logikës, veshkun haqë, arqës pare, 3.000 euro, gjdo vjetë 3.000, 3.000, a, ditë dhe të pasurosht, largot, fukarallëki, atë kundër tënë, kështu në praktikë, po arqënë. O vëzën të tasha, këto nuk matën me vaka dhe specave, as me logikën tonë. Këto janë, ligjët Allah të janë mbi logikën e njerëzve. Po vëllaj, ti du të më një dërzu plëtsësh Allah. Edhe për ti, ji adi saj këfjell ti kur vetë prej haqët, ki energjit madhe me punu 24 orë, non stop. Ha, fullje. Kur ki gjëna, e ki pare, sa dush, ama ki gjëna s'punu, që është 12, që është një mas dreke, e kur që është, e, pene, hane, kur tash është 2 orë, kur je me energji pozitive, që ato 10 orë i kitë fryqme dhe të berakeqme, andaj shkurja haqë dhe numre, shpesh, më një periodike, kjo edhe t'i falë mëkatët, edhe t'banë pasur. E këta nuk më shmi kuptu me matematikën tonë, në duhe shmi praktiku. Praktikoje, atër e mërvesh, se bëndu që jo. Oqë, e një pitje po. Po. I thot e njëri që ati e shes e ka. I thot shkon haq, i thot unë kam gjep me shku, po thot se ne morë. Qëka në kuptojnë me atë fjallën se ne morë? Qishë morë të haqë, ka të bajtë në, sritë në. Kjo fjallë, ka dishka realitet, ka dishka dhe gabim, kesh përdurim. Nësoj sinqirë në ata shka thot, në i thojmi, lumit ti që pas ke kësin djenja, su në mojë, ka qëllimit dhe mek, kam frikë, zë shkoj në haqë, unë jam maj shendë. Kër jam maj shendë, do të më rujt gojen, do të më rujt sytë, veshën, unë nuk jam sikur se e gjeshmit. Ne i thojmi, po ti sikur sot, edhe gjeshmit i njëti, edhe pse s'ko dushim se agjiju është pak një privilegjë maj madhë, se jo agjiju. Lumit ti që ki këto ndjenja, ama nuk gudzin këto ndjenja më të la, më të batyje, më të pezullu, më të pengu, më të marë hapë me kry haqin. Elhamdule që ki kësi ndjenja, këta maje, edhe kultivala ma shumë, mirë papet marë hapë. Se nëse ki qëto ndjenja, edhe këto ndërgjegje, me emër të Allahot, që kry haqin, Allah i ka më të nimu me kry, me majtë haqin si që duhet. Andaj kjo fjallë, ka diçka të vërtet, ka diçka dhe hile, manipulon. Po mërvesh? E. Elhamdule që ka këto ndjenja, e mu mba qefi, se që ka këptu se haqin nuk ka se kurse i thjesht. Mirë po, mos unal me kaqë, vazhdo. Mere një hapë iniciativat mave, me emër të Allah, unë i kam këto ndjenja, këto ndërgjegje, këtë brengë dhe këtë dërë, Allah ka më ndimu muhe edhe të të mbaj haqin. Zdo më thënë haqi i pa gabushëm. Ja, ja. Edhe haqi ju mund me po gabim. Mi, po nuk ka dyshen se haqi ju ka një dirigjet më të lartë. Nuk ka sikur se haqi, nuk ka që haqi. Ta është du të më kujdes më shumë. Andaj na du të me morë rrugën mesatare. Asë mos me te pru. E, ja, ja. Si që është në haqi, më të izbër me bo gjunaja. Kjo e te për të është. Po asë mi thonë. Si që është në haqi. Raf që ki, sur të disa të rishko në haqë, edhe ma, bëhatë sur si i thjesht. Jo, tash ki, një gratë matë lartë, kujdesu, kujdesu, se djerëzit të bajnë me e shenjë. Mes atari, mes. Asë mos me neglizhu, pa asë mis mi kalu kofit me shtrungu shumë, mes atari. Dhe me thonë, kjo mës të le shejtan një apsir me lytë me këtë njerëzit e këtilë. Me thonë, valo nësë në mëj haqën e së përshkojnë haqë. Ja, ja. Të ndoshta as islami nuk përmush në mojt asho si shduhet, mirë po pej thot vetit musliman, edhe ndoshta mi nëzirë syt nësi i thamë se nuk je musliman. Apo, do shë e vërtit, ashtu të më të nëzirë syt edhe me shku në haqë. Ki me shku në haqë, me përkrajnë Allahot, me mbështetja në Allahot, i sinqirë, duke lutë Allah në zotë, ma rruj haqën, ta rruj gojën e ketë edhe merë hapin. Ndërsa nuk ka shërësyje e as justifikim për ata njerë që thojnë, se vëlla nuk mujnë me mojt haqë, nuk përshkë në haqë. Ja, shejtani lunë me këta. Vazhdojnë kjo, me shku në haqë, atë sa ka mundësi, fetë të kullaj me së të paëtum, ke fri galon sa ke mundësi, atë sa ke mundësi, përmbaj haqën, ruju, kryj obligimet, largojnë nga ndalesat, mos i kalë kufit, edhe kështu më rallë. Kjo fjallë, është thik me dy teja, ha? Jo vetëm kjo fjallë, ka fjallë shumë të nxajsh me sërë që kjo, të cilat, varët se si e përdurti, a manipulon me këta, edhe pse ka dishka, ka dishka të vërtet, ka dishka të real, se haqë, nuk ka shëdhajgare.
A, i pak më një avancum. Nuk i si i thjesht. Nuk është haoxha i njësë kështë të gjemati. Gabimin që ka baje unë edhe krimin. Nuk është i njësë kështë të gjemati i thjesht. A, më në nëmë. Edhe ashtu, a i co është shkollu me fakultet, nuk është i njësë kështë të me të mesëm. Kjo është më një avancum. Për këti kërkot përdesia më e madhe. Qoftë ta tanën pozitive, apo tanën negative. Ashtu ndodhe me haxhijun. Haxhi është pak më i privilegjuar, ka përcësi më të madhe se ai cili nuk është haxhi. Megjithatë, nuk mund me çën pengesë që mos shkojnë në haxh, se unë nuk mund me mojt haxhin, edhe s'po shkojnë në haxh. Jo. Shko, në emër të Allahut, ti kish këto ndërgjegje, këto brenga, edhe në emër të Allahut, Allah ka më të ndihmu ty. Shafru ku e atësis? Apo vetë në esena, aty jo vesë? Gjo. A jo, vazhëm për dhënjën të në familës? Sa parë me? Po, lejot me kry haqën që quët në islam kjo në shëriat termi bedel. Për personë në cili nuk ka mujtë me shku në haqë. Ka posë dëshirë, e ka shprej me gjujë para familës vetë, a, kam që me shku në haqë, po su në bana pare me shku. Apo qëtë moment e ka kapë smundje e ronë, dhe një arsye të madhe, edhe mo ka ndruje, ose ha gjallë, mirë po nuk mund me kry haxhin, mundet me shku për këta. Ka thonë disa djetarë, nëse nuk e ka shprej me guja s'njerë, nuk lejot me shku për ata. Nëse nuk e ka shprej për njerë, sa shprej dhe një simpati, a kësha pas shef me shku në haxh, po nëse gjendë ma paguin, a kësha pas shef me shku në haxh, a e shfasur se ja ban mesajt familjeve, këtyve lejot me shku në haxh bedel, edhe ka argument edhe fetarisht. Mirë po haqë e du të me shku për ta, fillimisht a i du të me kry për veti haqën, pas ta i du të për tjetër. Nuk lejot duko që se ka kry haqën me bo bedel për tjetër. Pa haqë e du të me bedel për dikan, duhet haqë që ka kry njëherë haqën, kalumën, pas ta i mundet me kry bedel për dikan në ndartë familës. A lejot me orqë, me shku për haqë? Në esens nuk lejot me shku në haqë barqë. Vetë të me një kush nëse i ki borç dikuna, edhe shkon kërkon leje për ati, edhe hajt me se hajt, ta lejon, po, për dyshe pa leje në atina nuk lejot në shkumat. Sa të reshtim dyshim ata, ti po shkon ki pare për në haqë, nuk më krim mua, a e dini se shahidit, që është deregja ma e lartë, njët me vlera më dështore, i cilë ka kry haqë, gjaudin, karo shahid, nuk i falet borgjë, shka me për haqë. Me njët që me ti e ki borgjë. Pa e marë lejt, ti fillimisht me këti borgjën. Pastaj ata, se haxhi është me ata i cili ka mundësi, s'ka ashtu. Haxhi, Allah i ka obligim për ata i cili ka mundësi, materiale, shëndetësore, edhe rrugën e ka të sigurt. Pse po shkon ti? Qetërot dëshira e flakë, qetërosh mundësia. Mundësia kjo obligim me këti pasurin tina. Nëse t'jep leje kjo, thot, mundesh me shku ti, pasaj kur t'jep Allah u gjeshanë më këthen, atëre po, për ndryshe nuk lejot pa lejna tina. Se se kjo obligim, shumica kështu përbojnë. Kanë dëshira, s'pi kuptu gjonët, qëtë është dëshia, qëtë është legitimiteti. He, nuk opse kam dëshirë, du me shku, ati borç ki. Borçin? Borç është Iran. Borç Iran, shahidi. Qëfar prejsh më dështore, nuk mund më përbalum. Nuk mund me sfidu kanë borçin. Shka me të haqë, haqë është ma nër shahidin. Andaj, kujdes, kujdes. Amin, gjithë, inshallah, zotë.